Këngëtarja e njohur Fifi ka marrë propozimin për martesë në skenën e Dancing with the Stars. Pas performancës në skenë, ajo është surprizuar nga partneri i saj, Adis Fatushi, e cili i kërkoi të martohen bashkë. Fillimisht në monitor u shfaq një mesazh nga Adisi, ku shkruaj: "Fif, faleminderit që më bën kaq të lumtur. Ti je dielli dhe hana ime. Ti je njeriu që më ndryshoi krejt jetën, të dua." Më pas në skenë u shfaq partneri i këngëtares, duke bërë që Fifi të emocionohej dhe të dy të përloteshi. "Je shumë e bukur. A do të martohesh me mua?" ju drejtua ai. Dhe pa dyshim që përgjigjja e këngëtares ishte po. Pas propozimit për martesë, Fifi u shpreh se ishte moment magjik dhe një nga më të bukurit që ka përjetuar. Këngëtarja theksoi se ai është aty në çdo moment i jetës së saj dhe se do ta dashuroj deri në fund të jetës. "Faleminderit shumë Adis për këtë moment që më bëre të përjetoj. Faleminderit për çdo ditë jetës që më jep dashuri. Në çdo moment të mirë apo të keq, ke qenë aty për mua dhe me mua. Të dashuroj deri në fund të jetës time." Ishte propozimi magjishëm, shprehet këngëtarja. Çifti janë prindër të një djali të quajtur Theobald, që erdhi në jetë në Amerikë në 25 prill të vitit 2023. Ndërkohë Adisi është edhe baba i një djali, Troy, me ish bashkëshorten e tij Adrola Dushi.